më i vështirë që mund të bëhet ndonjëherë. Për arsye se mjetet që kishim ne, më të madhin mjet që përdorim në atë kohë, ishte voronezhi. Voronezhi në pozicionin më vertikal, kur i thonë ka 4-8-10. Por ne dhe donim 6-gjysëm, ishim kotën 0. Atëherë u ndërtuaj një stacion pompimi i fuqishëm aty të portë. Ishte në stacion pompimi për punë, vetëm për të mbajtur nivelin e detit minus 2 metra. Gjatë ndërtimit, kanë tjerë ndërtim. Dhe mbanim nivelin të ulur, se në qofë se nuk punonin ato për njerë ishim 0-0 me nivel detit. Pra ulshim 2 metra me stacion pompimi, duke bërë një aparel të pjerët, dhe me disa sondat, CZ-300 që quheshin, për të mos i dhenë ngarkesë në shpërthimin shkambit, kur hapshin sondat, në minus 2 fillonim punonim, në herë punonim edhe në ujë, se nuk arrinim pompat, mund mos punon të i pompë, dhe ishim të detyruar në minus 2 ne kishim quar, do në duke mbajtër thatë. A dhe zotë Salidari, të pysë për diçka me shumë kënë e si po dëgjoj gjithë shtoni, por pytja që ka njerëzit që nuk e njojnë të kohë është kjo punë. Përse duhej? Çfarë u bë realisht këtu në këtë vend? Përse duhej ky vend? Shikata. Se thon argjim kot. Un flas si inxhinier. Sigurisht kjo ka të gjitha ambientet ndihmëse që janë për silurët, për karikimin e baterive, për më thënë, janë oficina vetë, kuzina vetë. Ti shërben ide se një luftë. Ti shërben luftë, po për luftë. Mirë po që thon që se e ndigjova që tha futesh këtej delandej. Po. Unë këtu delandej. Atje mbyllet gryka. Po. S'ka në ndecja në ndecja tonë nuk ishin ndofta për atë punë që të binin det hapur atë luftonin. Hapat portën atje, shoj si lurat atje, mbyll der, hajde brenda. Pra, e kishte vetëm të mbrojtë. E kuptoj. Do me thonë, ti qëllon që aty? Po qëllon. Dhe mbyllash dhe nuk... Kjo është anti-bërthamor? Anti-bërthamor. Po, po. Tunel anti-bërthamor. Po, po, po. Dhe portat... Do me thonë, ideja filestare, për te faktin të nëndesë, unë me sa më kujtojt mua, do në ti duhet të adjesh më mirë të gzim, unë e di se kur ishim për 10 kiloton bomba atomike. Po, pra, 10 kilogram për centimetra kvadrat. 10 kiloton bomba atomike, vërsi sa Hiroshima. Ban porta, minimum. Ban porta. Unë të qëlloj si që qëllua Hiroshima, kjo port nuk kame. Ajo nuk e gjen asgjë. Dhe të gjithë objektet, që edhe objektet ndimse, kam pasur valvula kundër do me thënë është bërë me provën e bombës Hiroshimës. Po, ajo provë është edhe në literaturë, literaturën në lezon kushdo dhe... Dhe, po, ky është e procesi më i vështirë. Neve me sondat CZ-300 shponim çdo 20 cm. Jo, dua të kuptoj, se e kam të rëndësishme. Ju është thënë që bëheni të jetë me provën e bombës Hiroshimës. Po, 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 ajo quhet në detyrën e projektimit. Po, detyrën e projektimit thotë, do bëhen këto gjëra, këto gjëra, këto gjëra, me këtë aftësi, me këtë kërkesë, me këtë kusht teknik, me këtë kështu, me këtë kështu. Përcaktohen 100 detyrën e projektimit. Dhe ne si inxhinierë pasaj vazhdojmë atë. Idenë e ndërtimit kësaj vjen nga lart, nuk është nga ne. Kuptoj. Që do të thotë, në rast të një lufte, në rast se këtë e ka NATO, tu qëllon, mbrohesh, sulmon. Shiko, ky objekt përderisa është bërë për ndërtesat bën për gjithçka tjetër. Kuptoj. Për gjithë llojet e mjetëve, në mjetë tani lufta po i çon po pen drona lëndrus, pa. Që po i bën kash. Kështu që jo më sy këtu e. Këtu e bën me mira. Një objekt i pa prekshëm. Ja, i pa prekshëm. Në dhe që të rëzoshte, duhet të jetësh gjithë malin në tokë, pasaj të vitë të shposh këte. Një objekt të tilë do e kështë zili. Do e kështë zili. Për shfarë, për shpenzimet, për shfarë. Për atë kohë që ishin, ata habitëshin, që si neve mund të ndërtojmë gjatë tjilë. Se ishin shtete shumë, më të fuqishëm nga ne. Por nuk arritën do të bërë. Po në fakt si mund po të shikosh Malinezia ato ka në hyrë. Jo, unë kam parë Kroacinë që e ka kthyer për turizëm. Shumë e ka të madh, si ky e ka Kroacia. Po, Kroacia jo ka. Jo, jo ka, jo ka. Ska është më i madh. Është më i madh se Kroacia. Për shembull, të them vetëm një më fal vetëm moment. Kroacia ka përdor për turizëm, që do të thotë. Po, do të përdor. Çfarë do të bëjë? Ka mundsi. Vetëm jo kështu. Po jo kështu. Është turp. Si është turp? Po kështu. Ka që prishur, ka që shkatërruar, ka që mbërdhifur. Pse? Jo kështu. Qa vojmë? Sile në gjendjen që ishte. Udi një gërqelja, një gjea, një të bukuria, një gjea në të tash. Dhe të një tani ju tërprojët puna, po të rrështë. Po që është zgaravin, që është zgaravin të është. Shkizë pëse dhe lejnë kështu. Kjo shumë mirë. Jemi një kohë tjetër të është, për turizm, paguat gjitha e milion e lekë. Gjithë të këtu qatë. Dhe do t'jem gjithmonë, që kjo më zali nga sistemi mbrojtjes. Të kufizohet. Në sa dihun, Ministri e Mbrojtjes ka një plan për rapje të zonave ku ajo operon. Dhe kjo zonë e Porto Palermos, deri tashi, ju e pa dhe vetë nuk të leo shtari, është në planin e prapjes. Në kushtet e modernizimit që ka flota jonë vetare,
ato që ajo do pajiset me ato mjete, ky tunel, derisa u provua për 90, mund të bëj për çdo lloj mjeti me gjerësinë e nevojshme. Pra, i vlen mbrojtjes së vendit tonë situata të dalin në njerë jashtë kontroli. Dhe ky, me që është derdur dhe aqë djerë, si ne kemi punuar, jo se për të mbrojtur, se kemi punuar si gjithë të tjere, por në kushtet vështira, i avlen që ta ketë funksionin e saj, pavër se mund të bëhet dhe për turizm të futen, unë për vete kam qënde në objekte vushtarake në Gjermani, ata kanë qënë divizionës e repart tjetër, gjdo të djel e hapnin portat për njerëzit për të parë, ushtrin ku ishin kuflinin, kapanonet e gjërë. Pra, perëndimi e ka këtë. Pa. Edhe ne mund të bëjmë, ama një moment caktuar, brënda të azëm 24 ore. Kjo e këthet ushtres. Të vjetë në funksionim. Të vjetë në funksionim. Jo, unë duhet të di, është e letë të vjetë në funksionim, është e letë, gjërat nuk janë prekur, gjërat thelbësore. Është e letë. Sërët janë. E letë, po me parat male. Ta shesh me parat, se më përpar. Nuk e letë, sepse janë gjërat të bëra, dhe që vetëm të ngullësh, të qkullësh, të ngullësh, të qkullësh, të ngullësh. Pra rivjet në funksionim. Rivjet, po laj fare, s'ka asë gjithë mos rivjet. Djetë një ditë keshë, nuk djetë se shbërë. Asja. Se ne dhe jemi, do një dashur armik, rrëtë qartë. Për atë që rëndësin e këti, madhësin e këti objekti. Në fillim të viteve 90, ka ardhur në Shqipëri shefi i përgjithshëm i ushtrisë turke, shefi shtabit përgjithshëm të ushtrisë turke. Dhe për vizitë kanë çuar ke një objekt i biri i këtij që po themi në Shëngjin. Atë shumë i vogël. Jo, krasim me këtë. Krasim me këtë? Shëngjini? Po. Dimë nuk kam bërë atë, shumë unë kam bërë atë. Aha, Shëngjini ju keni. Shëngjini, po. Shëngjini. Shëngjini është si fëmia e këtij. Vërtet? Po Shëngjini mburën mburin shumë. Po mburin shumë, pra ai kur e pa atë u çmend. Edhe ta. Ju çfarë keni bërë Shëngjin? Unë dyrët edhe aplikacionet mekanike. Dyrët që nuk ja dolin do t'i hapnin, kur vajten të shkatronin në të shtatën. Po si e brenda nuk hap do të të? Nuk hap do. Nga jash nuk hapen ato. Ska burnet i hapin nga jash. Kam bërë këta njerë, se kuptoni? Nuk, nga jash. Në dhe u së ditë dhe jeri në atakoj neve, ta kush i ka bërë këto punë, i thaj kolegu i ti i shqiptar, shefi shtabit u shtëris tonë, i thaj, i kam bërë instituti i Ministrisë Mbrojtjes. Janë akoma janë, po duhet i takoj, erit nesmen, në takoj neve në zyrën tonë, edhe porosia e vetë me që i dha i turku, i dha shefit tonë, i dha, ruaj inxinjera ta se do t'i marrin privatet. Në fakt, është eksperienca jonë. Ju morën privatet? Në morën. Në morën. Pushitë. A i dha me keqardhi eksperiencen e ti turke. Neve në e kanë marrë, ta ruajni ju që të mos jau marrin. Edhe ata me njerë ju thanë, jiri të shkarkuar. Besë u shkarkuan me njerë. Vazhdoja rutina e përdiqme një nga një. Që do në me dëshirë të madhe mund të themi që shalla këti objektin zirën 5 lek, jemi ne që ndërtum, se në dhimë se është një djesh e pa fund. Të paguen ata që do shikojnë. Herojnë me herojnë, ti nuk e kej dëzë si mund të bëhet kjo. Se i ka shkuar me galeri nga Sipër, janë tre galeri, se për ne thashëm për këtëllet Gjorgji, ka qenë aji që i hapte, i bonte, do në galerit, por imaginoj një pun kolosale, do në oficerët në krye, do në me tre tune pandaluar në i herë, edhe themi fatkesi edhe atyre të shkërë dhe tre që vërë në këto objekt. Por tani për shtypë makina në një rrugë tre, në një objekt të kësa në të. Dhe neve duham që kësaj t'i dalin lek, por t'i dalin brenda kësaj që themi që të qëndroj një objekt ushtarak, i kufizuar ndofta, edhe në vijen datare, edhe s'kemi pëses, tani turizmi do zhvillat, zëmë gjithë dhe edhe në pjesën e si për me të portave, por jo... Me një fjarë, qëllimi është, ky objekt mos tjetërsohet në persona privatë. Ky objekt duhet të këndoj shteti shqiptar në format edhe se kush do e majhë tjetër problem. Pa në shteti e vendos, të vendos dhe shtetë. Mirë, kjo është dëshira, kjo është dhe mira. Se ka ditë të mira, ditë të këqia kjo botë. Foli që e i përvështërsit, ju nuk e imaginoni do të. Sa pardo këta, inxinjera, se inxinjerat, i mundi se ti nëzori pasi... Po, këta kanë arë, pa inxinjerë, pasa e rëdhëm neve, 2-10 mëra. Këtu kam punua një kompani me 110 ushtarë me 2 oficera. Punon të në gjash gruka tuneli, në 3 turne, dhe me ndoti si do organizohesh. Kush ka punua? Tu kam punuar 10-18 vjeqarë, pa eksperiencë. Po ta apësh librin e preventivimeve, këto objekte,
kategori mizatare të punës e kanë 5-6, 7 kategori ka pasur. Dhe të thënë një gjë, neve që në fillim më mësuam me i disiplinë teknike të tjerë zakonshme, se këtu punonë dhe inxhinierët kinesë me ne. Pa. Pra, unë kam pas fatin të punoj 4 vjetë, Gjorgji 6 vjetë. Gjash Gjorgje. Me inxhinier kinez. Po, po, po. Deri 78 nga qenë kinez. Ishin specialist. Ata ikën e lanë. E lanë. Po, po, ata gjoja utrojë. Nuk të ishin teknikisë, se ishin asa ata. Po. Po, me gjysë goje, bëne sikur nuk bëhet do të se filtrimet janë njështë zakonisht të mëdhaja. Ma të regoni do të një moment si funksionon të? Më të na i tim të se zgjidhe e nuk e zgjidhe. Për këtë e fjallë? Për kinezë. Për kinezë kur utrojë që në teknikisht gjoja. Gjoja, pas utrojë në da. Ata, do në duke thënë që tani këto filtrimet bënë qa shpime në këto. No, se ishim deri të kuota zja, po filtrimet janë njështë zakonisht të mëdhaja. Po ata me shifnin kështë të bë, ju e bëni letë këtë filtrime, po atyre e këshu ja donë të puna për të të reqë. Me këshu të reqë, një e kuptuat edhe... Pa ne, dirim se pa, ishe, në nësyrë... Ishe logike gjerave. Ne ishim edhe mua betë shëqërore me ta. A i mund të thoshe këtu me ta bëju e bënë? Mardhen këshim marë fundë. Organizimin punimeve ka qenë kështu, me dy sisteme paralel. Ishte sistemi komandus, që ka qenë Gjorgji, një ndër veteran dhe që ka punuar. Po të qenë se shprejma se jam dhe shumë të tjerë dhe mëse në i marën. Bile duhe përmëndur dhe duhe falenderuar, që kanë sakrifikuar maksimum në mundë që unë e njësë të përshënë. Sistemi tjetër ka qenë sistemi personelit inxinjero-teknik. Kërë inxinjeri ishte... Dhe, ndërsa ta batuosit, se nuk duhet ishe vetëm, po duhet ishe dhe psikolog në ushtarë, se ishin kushtet vështira. Qëtë me shkot lartë? Nuk, do më thërë, nuk mund të bisedonje, bile, përveç këtyre, shtetin atë ko, nuk soli vetëm gjenjerë, po soli edhe kuadrë që kishin mbaruar universitetin, gjullet, tësi, histori, geografi, juridik, këta, që ishin shpërndarë në mështetje të kompanive që punonin në zbatim. Kurse personeli inxhinierotik, kishim krye inxhinierin dhe ne ishim darë si pas objekt. Ky korodim, si të duket, është normal? Nuk është normal fare, bre. A është i garantuar? I nuk që garantuar, kërë që ikën ajo delë si pirun. Pra ne e kam distuar nga bashkinën me këta. Përgjigjen në nga dalë. Këto ankera të të bashkim janë që lidin shkemi me beton. Në rrasë se është shket, ky beton është i varu. Dhe mbarët në përmjet të tyre ankera. Pyetja ime që më dëgjoj akoma të mbaroj dhe i korrekt në përgjigje. Këto ankera janë të aftë të mbajnë këtë beton të varu. Në forcë prese? Në forcë prese? Po, forcë prese po janë rafta. Në forcë prese, po jeshtë si 32. Sa është nivelli korodimit të datë? Ati jeshtë 5 mm. Si. Pa, ka dërë 2 vjetët, nuk e mba? Forcë prese? Më falë, o, lirë, më falë. Këtu nuk shtërojët problemi në e mbanë në forcë prese. Këtu është problemi forcë shtytëse e malit këteja. Forcë shtytëse e malit këteja. A, vashë, që e mbanë, që shkeme të. Këtu jemi në bas të projekt kinesë të fundi i zonës së theluar. Jemi në zonë ku duhet ngriteshin katerat në përmjë një sistemi të veçantë. Ju shikoni këtu larsia shumë e madhe, ati është vingji urë dhe këtu vingja urë, ngriteshin katrat nga ujë, qoheshin në një zonë të fatë, aty vinin karelat. Kush është zona e thatë? Zonë e thatë është prej kësaj peniciline dhe tutje, ka qenë zonë e thatë në bas projektit. Pra, kjo zona, që shikojmë këtën e në ujë, nuk ka qenë me ujë në bas projektit. Kjo është për shtatje që ishë bërë në ndetëseve. Për këtë do të flasin inxhinjera se në qa limite ka ecur puna këtu, sa e vështirë është. Këtu, pak më tutje, kemi një tunel, që futeshin karelat, që themine, karelat janë vagonat ndryshme që merin mjetin dhe e qonin në zonë të thatë. Nga porta, ke porta, objekti është rreth 670 metra. Ndërsa, si thedhim, nga vije ujit, në vijit ujit e ndematan, ishe gati 900 metra.
se vija e ujtë ishe shumë për para portave. Sa është kostoja e Porto Palermës? Përsa e takon kostos Porto Palermës, të pakten me ato që neve arsyetojmë, duke qenë se edhe jemi marrë me këtë zanat edhe më mrapa dhe e kemi të freskë të ndërtimin, them që afron ke 1 miliard e gjysë më euro. Tanishme. 1 miliard e gjysë, është kosto e Porto Palermës. Është po ta logaritësh me punë, se punë e papaguar, ushtarit dhe... E ke logaritur dhe punën të kjo 1 miliard e gjysë? Po. Përveç gjithë shka e tjetër, më kosto e Porto Palermës. Për afer, ta, dikur mund të ketë mendime, qik shumë, qik me pak, po. E shi përse ta konë kostos, në atë periud ne nuk në bëjmë një situacione si që është sot, si që bëjë sot, që është do punë, pasyrohet në përmjet vlerës, në përmjet situacioneve. Pra gjendjes faktike, qa punë e bëdë dhe sa kushton. Por duke parë tunelet e ndërtuara sot edhe në përbot, për metër linar me këtë gjërësi, si që ta dhe zoti bashkim, mund të shkojë këto rreth 1 miliard e gjysëm euro. Nuk kemi gjë të përcaktuar, sepse nuk bëheshin atë kohë, nuk se ishte çdo gjë e shtetit edhe kontrolloheshe a u vu në vepër, a u vu ekuri apo pajisjet. Kjo, pasaj, vështirësia më e madhe, mos e përsërisëm dhe shumë, ka qenë bërja e portave dhe thellimi. Një situash se vlerë e shtuar e institutit projektimeve ka qenë projektimi i portave që shkoje edhe deri në minus 6.5. Ka qenë një grupi përbërë që kemi këtu një ndër ata projektusit, më themi kryesori, dhe një zbatus që nuk është. Kjo u zgjit me sukses. A dhe mund ta pesë projektuese? Edhe kjo u zgjit me sukses dhe për këtë u vlerësuar. Për ta pesë projektuese se gjithë kishin me rak të thoshin ju jeni shumë modest, por ju keni marrë çmimin e Republikës për këtë objekt? Po, në vitin 1984 me rastin e 40 vjetorit të çlirimit të Dheu, një grup i ngritur nga kryeministria, mbase nuk e di se kush, po bëri vlerësime gjithandej sipas propozimeve. Dhe puna ime për portat e Palermës u vlerësua dhe mora çmimin e Republikës. Pyetja ime është, projekti i Porto Palermës, i dyerve, dhe i gjithë shkaje që në gjykimin e shumë kujt tani është kryeve për inxhinierike, është produkt kinez apo shqiptar? Ka filluar me kinezët, me projektet kineze. Pasaj për produkt shqiptar. Pasaj është ri, thasë ishte thasë të përpara, është ri adaptuar për nëndecet. Për shembull, porta që është atje, që pamë atje, e para në jugu, ka qenë, po të qiko ka një hark të ku aty, 15 metra më brënda, ka qenë për të bërë atje porta. Mi po 4 në këtë distancë në ngeleshin, 4 në nëndetëse, njëra në bastjetës nuk i nëzinte tuneli. Atër u shtu porta edhe 20 metra më tutje, u shtuat tunel, 20 metra tunel, edhe u bëmë për shtatje tjera. Në gërmime, në gjera, në ndryshime, si pas si qerdi këtu, jam bërë shumë ndryshime të tjera që jam po. Si zgjidhje ka qenë, e para, gjithë betonimet e mëdhaja janë bërë me projektin kines. Kurse ne bëmë vetëm adaptimet e përshtatjes së kësaj apo me atë asaj. Përshtatja ka qenë shumë e vështirë. Përveç se duhet të zgjidhesh nga ana mekanike, i organelot, kjo fuqia, porta rëshqicës që s'ishte parë ndonjëherë, u zgjidh nga ana e projektuesve në mënyrë shumë të saktë, domethënë. Përveç kësaj që duhet e logaritur dhe nga shpërthimi një bombe atomike dhe dyrë që janë këshu harkore, mbajnë më shumë peshë, do më thënë nga rkes, se saj një derë që është rëshitëse. Dhe kjo u logarit me, do më thënë, me kërkesat më të fundit të kohës, që përbalonte një goditje atomike. Atëherë po shikoj shumë objekte në Shqipëri që përbalojnë goditjet atomike. Pra në rast të një lufte bërthamore, të dimë me cilat janë ndodhur. Të gjitha e kishin si kusht. Sipas kategorisë. Antibërthamor është Porto Palermo, kush tjetër është? Të gjitha shumë objekte. Shëngjini, Gjadri. Gjadri po. Kuçova po të gjithë objektet ushtarake klasifikoheshin me presion. Ato strehimet e popullatës, që janë gjitha ne i keni pa në nën pallate, në për buz lanës e kudo, janë me 3 bar, 3 kg për centimetër katror, nga një bombë e vogël, që jep presion, pa marrë se është bombë atomike, po që jep një presion të vogël. Duke u rritur shkalla, për shembull, po 10 e ka dhe bukart njeshi.
edhe Bunkart. Njerëzit që keni parë. Po tjetër ai ishte. Çdo gjë që çfarë ishte Bunkarti? Bënd komanda qendrore u shtis. Do vinte Enver Hoxha aty. Do rinte aty. Në kohë. Ke nënta ishte, ke nënta ishte Enveri, ke teta ishte Mehmeti, ke nënta Hyrja, ke Hyrja. Shtati ishte një tjetër. Ishte shefi i shtabit përgjithshëm. Mund të flas. Ajo është puna ime e parë. Cila? Bunkart njerëz. Bunkarti. Shtati. Tani quhet Bunkarti ai. Ai thonë se domethënë u adaptuar për turizëm dhe. Okej, nuk ka problem. Jo, nuk është puna që ka problem, jo, po. Neve na pëlqen ne që kemi derë dhjersën kryesore këtu. Ti shërbej thuaç. Po. Ky objekt që është dështim inxhinierik, si mund të thuhet një gjë për njerëz që kanë sakrifikuar, punuar, don familjet e tyre, don imagjinoj që shumë njerëz këtu don i kishin familjet në Tiranë kanë ndëtur 12 vjet këtu, 12 vjet. Me ato rrugë si që ishin në atë kohë. Si mund të thuhet një gjë që ka shkollaj, sigur. Jo, nuk e di, unë këtu kam shoqëruar një gazetar anglez, se si e pam, nuk po shkon brenda, e pam. Po dhe i tha, kjo është kryeve për inxhinierit. Pa, shkryeve. Të flasun pak. Pa. Ta shi, lind një problemi kostos, ke fali. Do të dim, projekti kinesë që financuar tërësish nga Kina. Pjesa e projektit? Kinesë. Pa. Bile ata morën përsi për projektin, zbatim me projektit, edhe kostën e objektit. Përsa i përket, zgjidhjeve që janë në këti objekti, sidomos për përshtatjen, kjo është, që të themu, kalon në kufit e imaginatës e mundësive njërzore. Pse? Sepse, po të shikoni, një këti objekt, ka pa shpëllasi, nga jo pjesa të atë lartë, ta shi të shtosh e poshtë, edhe 9 metrë gjysëm të tjera, thelësi, është një të merë, pse? Sepse rridhë lartësi e murit. Murit janë këtu, harku që është këtu, nuk është harkë më shtetet mbi mure, është harkë më shtetet mbi shkëmë, është më falë, më falë. Është këto mure, janë mure dekorative. Në kjoftë se këtu harku që më shtetet mbi shkëmë, gjdo defekt i shkëmbit, dim ke to dherat kanë atë ke ne këmë liki këndi shkajzë dherave. Në kjoftë se rritë e lartësia, këndi shkajzë dherave rritet, për jeloj, çdo situatë dinamike që mund të ndodh, mund të sjellë rrëzim të prandaj tunelet e atyre që shkojnë me shkojnë nga fillim fund pa. Forma arkore, më fal, do flisni ju pastaj. Për këtë qëllim, çau bë. Është ajo që ndodhi për herë të parë këtu, zbatuar nga kolegët nga ai që përmendi shkërtim zot kaj, i cili edhe i së bashku me gëzimin, ka marrë dhe i qmimin e Republikës për këto, u qepën muret, si u qepën muret, u ankeruan ato që thëmë tani me ankara 4-6 metrë të thellë, të cilët mbajnë të rigiduar, mbajnë të lidhur shkembi. Ky është llogaritur që sikur se duke qenë se shkon thellësia shumë poshtë, imagjino sa i rritet këndi i shkarjes formacioneve më të tash, se do vesh 6 metrë gjysëm ujë. Pra më para ishte kollaj se ishte 2 metrë gjysë, 4. Shkum 6 gjysë, pra u shkum 4 metrë. Mirë për duke shkuar 4 metrë, sa do që neve e sharronim pjesën, sharrimi themi neve që të shfrynë dhe ngërkesa kur hapshim në sonda dhe bëshin shpërthimet në nuj. Në nuj. Dhe në mënyrë që kjo të mos shkonte dhe të hynë të poshtë, donë, këto u qepën me ankara fitrë të dysh muret cilët ishën beton arme që shkonin të konin harmë. Pjesa këtu ne qojmë dy dëshpim, e cila mbante silura dhe kokat e silurave. Vërë, ka qenë depo në vazhdimësi, e cila silura vinte në shtratë shinash me vagon. A të më tëmë ty ishtë vagonës? Këto që një vagon e cili nga kohë në të cilë vargo, nga kohë është silura bashkë me kokën e silurave që në dytonë, këtu. Jo, jo, nga kohë është pjesë e depo, se depo është në thellësi. Këtu dini dhe këtu bez bashkimi i kokë i silurit me në ndesën. Dhe nga kohë është e ka i vinë që atë jashtë. A i vinë që ka për silur, se është 2 tonë, 2 silura, dhe nga kohë është në ndesën. Po këtu? Kjo ka që në depo, më tërë është depo ujë. Depo ujë? Po, po, në brëndësi. Depo ujë shka bjë? Po, po edhe kjo këtu. Edhe kjo këtu. Ndërsa, silurat e kanë më në brëndësi, pjesën e tyre, cila pas andaj, përveç se u bë me armë o cement për lagështirën, u bësh edhe me plasma, sepse ato duhet të kishin
dhe kondensim të qenë shumë pak lagshira, do të qenë 16%. Do vesh, këto kanë qenë në rrugë, këto në armocemente për lagë që mos, sepse betoni e përshkon ujnë, dhe këto qenë që mos pikonte ujnë nga lartë.